Çfarë shkakton karantina, flet psikoterapeuti dhe tregon si mund të ruani balancat duke shmangur stresin. Psikoterapeuti Etion Parruca ka treguar për mediat efektet që mund të ketë një njeri në karantin, deklaroi se njerëzit në këtë izolim të përkohshëm kanë rritur kohën e shikimit të televizorit, kanë zhvilluar pyetësor online. Në karantin, njerëzit kanë përjetuar frikë, ankth dhe stres. Efekti karantinës është i matshëm në kohë, efekti ndryshon në kohë. Rreth 50% e njerëzve kanë rritur kohën e shikimit të televizorit, por shikimi kaq shumë ka efekte negative sipas studimeve sepse e ndajnë kohën veç për televizorin. TV duhet për 2 herë në ditë, jo më shumë, ka thënë ai. Etion Parruca vuri në dukje se karantina lë gjurmë në aspektin psikologjik duke shkaktuar shpesh ankth dhe stres. Karantina lë gjurmë në aspektin e psikologjisë. Është një pjesë popullate me ndjeshme dhe mund të ketë probleme në stres dhe në ankth. 31% e personave që kanë ankth dhe stres nuk din se ku të drejtohen, është shprehur ai. Notej, Parruca rekomandon që fëmijët të angazhohen në aktivitete dhe jo të merren vetëm me tableta. Pyetësori që kam bërë ju është drejtuar grup moshës 15 vjeç e lartë, por mund të them se edhe fëmijët janë prekur. Nëse prindrit kanë stres dhe ankth, natyrisht transmetohet tek fëmia. Nëse prindrit kanë zënka, reflektohet edhe tek fëmia, sepse ata e përjetojnë këtë gjë. Fëmijët kanë nevojë për mbështetje emocionale. Duhet të mos lihen fëmijët që të rinë shumë kohë në tableta. Fëmijët duhet të angazhohen me aktivitet. Kjo moshë përjeton më shumë emocionalisht karantinën. Duhet të jetë një periudhë e mbështetjes emocionale, ka thënë ai.